Në ditën ndërkombëtare për eliminimin e dhunës seksuale në konflikte, në Prishtinë është lansuar fushata Bëhu Zëri. Me këtë rast është mbajtur edhe marshi në sheshin e qytetit. Kjo ngjarje është organizuar nga Qendra Kosovare për Rehabilitimin e të Mbijetuarve të Torturës dhe Medika nga Gjakova. Të pranishëm në këtë ngjarje ishin presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ish-presidentja Atifete Jahjaga, si dhe ambasador të vendeve të ndryshme. Të mbijetuar të dhunës seksuale nuk jenë fajtore për atë që ju ndodhi. Ata janë viktima. Janë të mbijetuar që me shumë se të gjithë ka nevoj për përkrahjen e gjithë shoqërisë dhe institucioneve të Republikës e Kosovës. Presidenti Thaçi lexoi rrëfimin e njërës nga gratë e dhunuara gjatë luftës në Kosovë. Edhe ish-presidentja e vendit, Atifete Jahjaga, ka thënë se duhet të jemi të zëshëm ndaj kësaj çështje. Çështja e dhunimit seksual gjatë luftës në Kosovë dhe nevojën për drejtësi për të mira të mbijetuarit të këtij krimi e kemi ngritur dhe do të vazhdojmë që ta ngrisim në konferenca dhe tryeza të ndryshme, si në nivelin vendor, po ashtu në nivelin ndërkombëtar, me qëllimin e vetëm për të kërkuar drejtësi. Gjatë luftës në Kosovë, sipas të dhënave, thuhet se rreth 20.000 persona janë të dhunuar seksualisht.